Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ditën e sotme ka zhvilluar një takim me qytetarët në Lushnjë për të diskutuar mbi situatën e pandemisë së COVID-19. Basha me tone të larta është shprehur se kryeministri Edi Rama dhe gjatë kohës së pandemisë mendon oligarkët dhe nuk ndihmojnë qytetarët. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zhvilluar një takim me qytetarët në qytetin e Lushnjës, nga ku përsëriti akuza ndaj qeverisë dhe kryeministrit Edi Rama se në një kohë kur vendi përballet me rritjen e infektimeve me COVID-19, shpërben oligarkët pranë tij. Sipas kreut të opozitës, sjelljen e kryeministrit Edi Rama shqiptarët po e paguajnë me shëndetin e tyre. Basha tha se Edi Rama dhe qeveria e tij nuk kanë mbajtur asnjë premtim për këto 7 vite, por dështimi më i madh që po i kushton shqiptarëve jetë dhe shëndet është dështimi me shëndetësinë. Franca 23%, po ky, si pas FMN-s, më pak se 1%. 0,89% ka dhënë kundër Covidit. Pse? Sepse lekët që ju a merë shqiptarve, parat e taksave të shqiptarve, në vend që ti investoj tek shëndetësia, në vend që ti investoj për të ndihmuar familjet nevoj, në vend që ti ju a jap papunëve dhe familjeve nevoj, të cilët në këtë periudhë pandemie janë shtuar e dyfishuar, këto para i transferon prap tek miqtë e tij, tek mafia plerave. Shefi i opozitës tha se qeveria në vend që të ndihmojë qytetarët në kohë pandemie, paratë e taksave të tyre i çon për një grusht miq të kryeministrit dhe solli shembullin e inceneratorëve, ku sipas tij vetëm 2 ditë më parë plot 800 milion kanë shkuar për inceneratorin e Elbasanit. Edhe këtë javë 800 milion lekë taksave tuaja. Banorëve më të varfër të Ballkanit ja ka dhënë inceneratorit Elbasanit. Sipas tij, sikur këto parate ishin përdorur për shqiptarët dhe ekonominë e shëndetësinë, nuk do të kishte këtë situatë të rëndë që kemi sot. Imagjinoni sa familje mund të kishte ndihmuar me këto para, që kanë humbur edhe vendin e vetëm punën sepse kryefamiliari apo kryefamiliarja janë larguar apo biznesi është mbyllur. Imagjinoni sa pensionist mund të ndihmonte me atë çekun që kemi propozuar ne, 20.000 lekë në muaj, për të paguar të paktën shpenzimet shtesë të pandemisë. Imaginoni sa të smur nuk do të dergjeshin, apo edhe do të vdisnin nga Covidi nëse këto para do të shkonin për të rimbursuar paketën e ilaçeve të Covidit. Që në rastin më të mirë, shkon 50-100.000 lekë, mesatarja 600.000 lekë, shkon deri 1 milion, 1 milion e 200.000 lekë për një të smur, po për dy, po për tre. Imaginoni se çfarë do të kishte mundur të bënte, nëse para do të qonte tek spitalet, nëse këtu, në Lushnje, në Fier, në Durrës, e ku do në Shqipëri, spitalet rajonale, njësoj si në Kosovë apo në Maqedoni, do kishin repartin e posaçëm për trajtuar të smurët me Covid. Imaginoni, nëse këto para do t'jepeshin që edhe mjeku familjes trajnohej dhe të kishte protokoll të gatshëm për të smurët me Covid. Nuk po flasim më për vende pune, nuk po flasim më për bukën e gojës, po flasim për jetët e njerëzve. Basha tha se Edi Rama dhe qeveria e tij po i kushton shumë rëndë shqiptarëve. Edi Rama po i kushton Shqipërisë jetë njerëzish. Pasi shkatroi ekonominë, po shkatron jetët dhe shëndetin e qytetarëve. Dhe kjo vetëm e vetëm për të mbrojtur aferat e tij korruptive. Vetëm e vetëm për të vazhduar edhe në kohën e pandemisë vjedhjen e parave të qytetarëve.